Shikë në vend, ashtu si edhe u tha, përvjen një situatë që ndryshme përsa i përket gjithë indikatorëve të pandemisë, të cilët janë monitoruar në mënyrë sistematike. Ndërkohë që është reflektuar jo vetëm në raste spitalore, por dhe me një ulje të prekjes së grup moshave në përgjithësi në popullatën shqiptare. Përsa i përket rasteve mesatare ditore të javës fundit ka qenë në nivelin e 46.6 rasteve në 24 orë. Incidenca javore ka qenë në nivelin e 11.4 raste për 100.000 banor. Ndërkohë duhet të theksojmë që incidenca dy javore është në nivelin e 26.4 rasteve në për 100.000 banor, e cila ka qenë në dy javë pararendse në nivelin e 29 rasteve për 100.000 banor. Gjithashtu, një nga indikatorët e rëndësishëm është edhe pozitiviteti që aktualisht është nivelin e 5.5%. Në këtë tablo epidemiologjike, sigurisht procesi i vaksinimit ka përvijuar me të njëjtat ritme dhe gatishmëri nga gjithë anësitë vendore të kujdesit shëndetësor nga gjithë pikat e vaksinimit. Dhe po përvijojmë me një mesatare të rasteve të cilat janë vaksinuar apo të popullatës që është vaksinuar në nivelin e 2500-3000 rasteve në 24 orë. Por duhet theksojmë që mbulesa vaksinale për popullatën target me një dozë është në nivelin e 60.9%, me të dy dozat në nivelin e 56.9%. Në popullatën e përgjithshme, niveli i mbulesës vaksinale është 49% dhe me një dozë dhe me dy doza është në nivelin e 45.8%. Edhe pse në këto kushte të indikatorëve matës në nivele të qëndrueshme prej më shumë se sa 12 javësh, theksojmë që duhet jemi në kushtet e një vaksinimi të plotë të popullatës. Prandaj, me anën e kësaj dalje bithirje gjithë popullatës e cila nuk është vaksinuar akoma, a ende të pavaksinuar me të dy dozat, ende të pavaksinuar me dozat booster si pas rekomendimeve të strukturave shëndetësore, të vaksinohen sepse sezoni përvion akoma dhe të para përgatitemi edhe për vjushmërinë e pandemisë për sezonin e vjeshtës të 2022-shit. Faleminderit. Falinderit Jena. Natyrisht një nga indikatorët më të rëndësishëm, siç e kemi theksuar gjithmonë, është numri të shtruarve në spital dhe sidomos gjendja klinike e tyre. Një informacion do ta kemi nga profesori Shqoma. Profesor Mira, atëherë një informacion lidhur me situatën në spitalin COVID-1, ku janë të shtruar pacientët me COVID-19. Në dy javët e fundit kemi një ulje të numrit të shtruarve në spital dhe kjo shifër varion nga 15-20 raste në 24 orë gjithsej të shtruar. Ajo që vjet re është që numri i atyre që pacientëve që paraqiten në spital është deri në 3 raste gjatë 24 orëve. Grupmosha më e prekur është 45 deri në 65 vjeç, që përbëjnë rreth 60% atyre që janë shtruar, dhe për herë të parë ndodhë që në spital mbizotron numri i të shëruarve apo të përmirësuarve krahasuar me numrin e të shtruarve. Pra kemi një, në qoftë se ballafaqojmë shifrat, shikohet që është dyfishuar numri i pacientëve të dalë nga spitali krahasuar me pacientët e shtruar në spital. Natyrisht që është minimizuar dhe numri i personave që kanë ndruar jetë, mbizotrojnë ata të shtruar që janë krejtësisht të pavaksinuar, dhe unë përsëri gjej momentin për të ribërë thirrjen që vazhdoni të vaksinoheni, sepse është një armë e fortë të mbrojtësve për të qëndruar sa më larg spitaleve. Faleminderit. Faleminderit profesor Shnajada, natyrisht që është urgjenca mjekësore ajo që përballet me nevojën që tetarët kanë kur dyshojnë për probleme të rënda të shëndetit të tyre dhe